Dhe me kryetari në shëqatës së naftotarve të Kosovë, Zotin Fadil Berjani. Përshëndetje, Zotin Berjani, mirë së ardhët në Alajt. Përshëndetje, falimderit për ftesën. Falimderit dhe juve për kohën për të diskutuar këtë teme, cila me të vërtet është në interes të gjithë të qëtetari, cili edhe në gëtë pra makin, sepse shmimet e naftës janë rritur për sëri. Ta shumë pra gjendët me 1.58 cent, Kjo e cila për disa qëtetar për duket shumë e lartë. Ju që farë mendoni, ashtë qëmim kjo i lartë apo ju? Qëmimet aktuale në tregun e Kosovës cilën, 1 euro e 49 cent, uhum. një liter dizel dheri në 1 euro e 55. Benzina 1 euro e 48, dheri në 1 euro e 52 cent. Qëka do të thotë? Qytetarët kanë mundësi të furnizohen korë ma lirë edhe ma mirë. Qëka do të thotë se ju si informacion që pjemi, mm -hmm. nuk ka një pik 5 po do të përmenet edhe qmimet të cilat ka shumë pika karboron të qmime majullë. Ne jem shteti maj vogël në botë me mas shumë të pika karboron Kështu që qytetartë e kanë mundësi të furnizohen edhe me një erë e pezet. Me një erë e pezet. Nuk është e këtë gjitha, por ka mundësi të zgjithin pasaj nga pika e cila shatë pra nështë për të gjithë. Shumë reale, tre gjithë hapër i lirë liberal mund të furnizohen aty ku mas lirti edhe mas mirti. E qartë, po tani për tani duke pasur asyr që imi në këtë gjendje, pse për rritë të qmimi naftës? Ku që pa, në rënë arsia? Saj për ketë rritjes qmimit mm -hmm. naftës, nuk është duku rritur vetëm të një në Kosovë. Qmimin e përsa këto në dhe organizata produse OPEC. pek. se që ka reduktim prodhimit dhe kërkese ma dhe derivatën në globin botnur, trektar, dhe kjo mënyrë automatike kur ka reduktim prodhimit, kemi edhe rritjen e qmimit. Mm -hmm. Kjo është arsyja se porriten, dhe këto qmime në tregun e Kosovës të cilat janë, mund të theme përgjësit pljot. Jemi më të lirë në region përveç Macedonisë verjore e cila e ka akcizën për 22 cent më të lirë. Po nuk është fund botës, mm -hmm. qytetari mund të të edhe transportin publik në qofë është derivati shtrejt. Unë e kuptoj që, që situata, gjendja ekonomike në falë qëfare është për qytetarë tonë, qëmimi rallë kështë me qenë njera. Ne ju afrumë para tre mujtite pa një pik një zetë ro, pa ato ro në qmimet në berës, në të në Kosovë. E thatë pra krasimin paka shumë e Macedonin e Veriut, atje pra është nafta më e lirë. Tani për tani një bëm një ullum të më është një cent. E pësa atje po është më e lirë, është akciza, a mund të ndodhë një gjë e tilën në vendin tonë? të rëgohë ma heret, para se me bukit po. pytje, që nafta është atje më e lirë për 22 cent akcizin e ka ma mm -hmm. lirë, dhe është me lirë, ndërso benzina në Macedonin e jësë Shqipëria keni rëzdujërën, Sërbi 1.10, në Bosne keni 1.60. Do më thonë, këtë shtetet në region, për qytetarët kër hirë, që osa cilë të cilët e për cilin të të dëgjojnë, falë, <të> sepse jemi ma të lirët da të thotë që s'ko nevoj për panik. Pa, mundëm i me qenë të lirë sa Macedonia e Beriot? S'mundët sepse Macedonia e Beriot e ka akcizën për 22 cent matur. Pa, mundët më bëjë një të gjëllë të një në Kosovë? Kurdo? A mundët më bëjë një të gjëllë dhe në Kosovë? Akcizën, unë e si kryetari shëqatës nëftare, pa marë parasysh kush ka qenë kryetar kryeministë, unë kur nuk më kërku të hiqet akciza. Akciza u para po bugjeti i Republikës Kosovës me akcizën pjeton shteti dhe të gjitha pagat mirën prej akcizës të naftës. E qartë po për margjën e fitimit, si që ndronë tani? Moja e fitimit saj përket kanë qenë 2-3 vendime, mm -hmm. po ato vendime nuk kanë qenë qaq profitabilje që kanë mujtë me ullë shmimin. A. E kem posë mujnë e kalion një vendim i tilë, a i vendim i cili nashtan nga ka dëmtu, konkurencen treg me bo, se konkurenca treg e ullë shmimin. Për momentin, konkurenca e është në treg, që ras konkret, unë sot përnoj me 8 cent mosh fitimit. Mm -hmm. Mosh e fitimit ka qenë 12 cent për para me pakic, ndërsa importi ka qenë 2 cent. Ha. E tani si qëndronë importi? Importi, si qëndronë importi, tash e katë, është tregjilir, mm -hmm. e kanë drejten të shesin ashtu si që jam mërmenja atyre. Kësa është qmimi për aferësështë? Për sot qmimi të importit, sot më furnizuën 1.41, e ku marë one me 1.41, një një, sot njëmë furnizu Një e katërte një, po në këtë rast, sa po kërkuat pra që të kitë import për dirë sa është rritur edhe qëmimi i naftës, sa ka interes? Interesi është i njejtë. Një një duke pa edhe duke shqequ shëmbull në rrëth orës 3, orës 4, hymja Prishtinës, sa automjet i është. Mm -hmm. Do të thotë, edhe 2 euro me qenë qëmimi, kur ka qenë 2 euro qëmimi, automjetet nuk i ndalë, edhe prakë nuk pëndalën. Kështu që nuk onë një farë krize në Kosovë, që bojnë qytetarë që përpytin dhe për rrugë së nafta shtrajt, nafta lirë. Mm -hmm. Po, api u thuni jo qytetarëve se sa është në Shqipëri, sa so është në Sërbi, sa so është shtetë të tjera. E kjo është, kjo është një disinformat për në përmedia, ku ku jepë të hapsirë qytetarit që a nuk e dinë, në ta edhe që ka nafta nivellin e duhur që është duhet me konë, po vetëm të të qmimi shtrej, qmimi shtrej. E qartë, po kjo faktikisht edhe bazohet edhe nga paga mesatare, pasaj që mëse bëjmë krasimin të edhe krasimi, me Shqiprinë, në Kosovë duke pasu parasysh edhe inflacionin edhe pagat mesatare, qmimi, naftës, pjo duke qytetarve shumë i lartë, kanë të drejten e tëre. Unë e thashtë, qmimi derivatev është i shtrej për standardin që e kem. E real qmimi është të konë mm -hmm. mirë me konë njerët, po do të kuptojmë se qmimi e përsa këto në dhe organizata prodhu se OPEC. Mm -hmm. Kjo është ajo të cilin e kem këtë qmim për momentin. E qartë, po në a, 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 rastin tjetër, sa është shvitimi i naftëtarve, sepse po aludua që deri në 30 cent për një litër? Unë për veti, mm -hmm. këtë veprimtari e shvilloj për vitit 1999. Mm -hmm. Kur njëtën time 26 cent s'kon që ofse dikush 28 cent abuz, e, e, fiton, ajo është abuzim. Ta. Edhe se o të regilirë, unë nuk e di dikun që fiton 28 cent derivatet naftës. Po jëmë kërëtari shëqatës mm -hmm. naftarve, e për cili trekun, e për cili gjitha, nuk ka 28 cent mosh fitimit. Ju jo lutëm mos ketë dizinformatan, që ofse ka dikun, qeveria do të me mormosa. 28 cent, ju jo lutëm, është shumë e madhë. E qartë, po së saj përket qeveri, qartë punë e përbën qeveri, edhe në këtë rast edhe Ministri Murati, si për logaritët në këtë rast edhe profiti, se, logaritëtë, se, logaritëtë, se logaritëtë, gjuë, e logarit në... Ministri Murati, se e logarit në jusin aftëtar. Unë se këmë të deklaratën e Ministrit Murati, po unë nuk di që ka dikun ma shfitimit 28 cent, ajo shfitimi marë. Aty në do të ndërmer shtetit, kontrolon që shdojt shteti, unë i gjykoj qose, qose ata në qose ata fitoj 28 cent. Po, me vetëm 28 cent, gjithë kjo shumë pra është nga të dhëna e doganës. Ato të dhëna të doganës ne i kemi po, ata po të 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 e të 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 Ku është bruto, ku është punëtori, ku jenë taksat, ku jenë ato obligime tjera, ama 28 cent, mos është disinformatë, mos më mos e ka dhe dogona gabim se une nuk i kam kësi informata në qofë se ka 28 cent fitim, mm -hmm. kjo është mazhe fitimit dhe e male. Edhe apeloj të, të kryo ministri edhe mm -hmm. të ministri Muratit e Rozeta Ajdari, të gjithë ata të cilët abuzoj me qmime mërë një masa. E qartë, po në këtë rrasë, kur për i përmend një dhe gjithë ndoshta uh, pjesëtarët, ministrat, e krejë ministrën e krejës, qëfar mund të bëjë shtetit në këtë rrasë që të mos ndoshta të ndryshon politikat fiskale dhe të mos kete dhe rritje vazhë tushme? Politikat fiskale saj për këtë sektorit naftës jenë nivellin të mirë. Dijë mm -hmm. që ligjë naftës Albin Kurti, krejë ministri po. Kurti ka kalu mas një dekade. Kjo është një knatësi për neve. Punën që ka borë rëzit Ajdari dërmetan mm -hmm. e ka bo një punë fenomenale një punë të cilën sot, sot një licencë paguet betëm 50 euro, për mm -hmm. para kemë pagu 3.000-4.000 euro një licencë. Shumë gjëra i mbotë mira në sektorin e naftës, problemin global është rritja qëmimit, nuk ka vetëm të në Kosovë, edhe kjo i bjen kësoj qeverie një nga mm -hmm. në shpinë, Po, në qovë se ko, me 28 cent, dogana do të me dhonë përgjësi që i ka dhonë që të dokumenta, në qovë edhe do të me mërmosa Qa, cili do qof, qof, se do biznis qoftë, qoftë se edhune jam ajë qëli fitoj 28 cent. Mosht fitimit sot ka 8 cent, 1.49, e 49, uh -huh. e 49 Sot jem të e ku e shqitur, një e 41, sot e kabli. Një cent, por si do që të jetë, do njarë të juhim dhe njërë të shumë. Edhe jo se 1.58 e cent, i kemi pra të dhenë atë dhe informacione që është në afta pra sot në të andë në tonë. A e të ka drejse o tregjilirë? Pa. A mo një të lutëm? Pa. 28 cent mosh fitimi nuk ka. Që ofse ka, atërë të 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 me dut... pra dhe... Dhe po, se që apë ndohë ka nga të të dhënat të doganës, pa qëtër. Dhe mund thirë, mu ma dhënë ti informat që, po. që kjo gabim, se 28 cent mosh t... fitimi s'ka. Do të hymë pra të hulumtojme dhe të avrëtetojme edhe gjitha të dhënat të doganës, pa tjetër, pasi ju po deklaruan e ndryshe. Importi, po... sa e pasni, sa importi po fitoj ka? Importi tani për tani nëse mundot, pra dhe redaktorit më të regoj shumën e sakt importit sa është aktualisht. Po, se po? Një e njëzat në një e njëzat e shkon litri i naftës të importit, pra si pas dënave të doganës, që për vjen cent... në aktualitet i vjen 30 cent është përfitime. 30 cent? Po, krejtë so për i dënave doganës. Ajo, ja, atëherë nuk e na, di ku e ka ka vërë. Na pikat e karboronte të cilat punojmë <laughs> pa import, po, atëherë ma mirë ka kamim shelë krejtë. Nuk ka kjo logjik. Kjo prajnë dhena të, të dogane, sepse këtë impozit nuk e pata të ma më shumë, po. Unë e gjykoj atë fitim, se është fitim tepërt, nuk ko normal. Mund me kom 15 cent, 16 cent, 18 mm -hmm. cent, hajti afrot edhe 20 cent, a mo 30 cent normal. E vërtet kjo, po edhe në ka dhe të tjera apra në trakë saj përket kësaj, qështje, po mbetet pra ato shijet edhe se qëfar po deklaron një dhe qëfar po thotë edhe dogana, pra gjitha doganat të dhenat e dogana në saj përket kësaj qështje, sepse ashtu për para shijet 30 cent të fitim për litër. Jo është shumë, shumë jo lart. e lartë. E qartë? Pra për thomë, edhe për hirtë mm -hmm. media të ju e edhe, edhe gjitha media të leta morën këtë shkrim, është fitim e normi shtrajt 30, 30 cent. Unë nuk di që e ko, 30 cent. këtu duhet të ndërhyjet dhe të kontrolohet edhe në mbrojt qytetari. Unë jëmë pro qytetarit, po ta mh. kem një mosh fitimi ta. që në mund bjetojmë. E sa edhe dhe në qarë shumë e mund të bëhet të zritja e shumë. Ne kem, sepse edhe të kem shpenzimet shenet. mla, Siguresht. po punëtor shumë, po kërkohet ashtë punëtor të ju rritën pagat. Në qëfar mënyre në qose edhe ljaku në fytë në futët, atër në asë më në më bjetu. Jo, për qarë zhjithë e zëtë Iberjani, që është më e mira bëhet, që të mos dëmtuon. Asë në aftëtojt, po asë blirësi gjithë shysh, blerë si duhet qytetarit të mbrohet. Në unë jëmë pro qytetarit, nuk jëmë pro biznesit. Unë të biznes vetë, po 30 cent që ofse fiton dikush, do të mirë masë ndaj atyre në biznesit qartë, cilat. Kjo shumë e qartë, po tani e tutja, si mund të bët zbritja, ose kur mund të kemi zbritja në trakt tletë naftës? Ne kemi një romje të letë derivatet të naftës. Edhe si laj mund me qenë këshumë, i këzushumë, se edhe ne këzomi kërë është Qmimi ma i lirë. Kuro qmimi ma i lirë, ne mund të keme edhe një marsh fitimit pak ma tepër. Kuro qmimi lartë edhe marshën e fitimit, në në, së mundet me kam pjesë e saj, sepse është qytetari mm -hmm. po dëmtohet. A. Por, me 30 cent nuk ka marsh fitimit. E qarë, Zotë Berjani, për fund të kuptohet, sa mund të ullet në këtë ku, por edhe pra duke pas për asyush edhe margjën e fitimit edhe gjitha pra tregon në botror, sa mund të ullet qimi naftës? Ne nuk mund të paragjikojmë kurqë. Sepse qartë. po po levizet në tregjet botnore, dhe kjo është problemi që ne smujnë para gjykojnë flasëm, mm -hmm. po unë mund të themë se trendi është në ramje, po është një ramje letë, para në mujnë e kalumë, mm -hmm. ashtu e patumë, po arretëm dheri njërë e Pra, do me thonë, njëra 25 ka qenë mujnë e kaljumë, kështu që shpresojmë dhe besojmë që edhe këmë fundi mm -hmm. mujtë dhe të vjenë ramja një ere të rile. Zotë Berjani, për fund të kime dhe një pytjen nga një qytetari, cili po thotë se Macedonia e Veriut, pra gjithmonë e ka pasur naftën më lirë dhe më të mirë. Si mund të ndodhë një Më të mirë nuk mundet me thonë nga i qytetari, uhum. se zdi sysh për mundet me thonë më të mirë, se kur thush nafta e mirë, duhet të kontrolluat laboratorit, mm -hmm. shifet, sfarë, deribot, që farë derivati është. Apo mëndoni që Macedonia e veriut nuk e ka naftën? Naftën matë mirë një matmir, e kem me standarde një saj është, vetëm se Macedonia e ka akcizën të dizeli për 22 cent matë lirë, mm -hmm. dërsa benzinën e kemi qmimin e njej. E qartë, atër Zoti Verjani, u falendroj shumë për kohën që gjatë të tëshë sot pjesë po këtu në live të diskutojnë këtë qështja. Falendrojt, ishte knacimi atë jemë Sigurisht, atë gjatë të ta bëjmë 30 cent fitim, qofë do të në tërhyndë shteti. Falim tjeri shumë dhe njarë, ishte knaci. Shukës të ndëruar për shkoputemi,